Përshëndetje zotë Klinaku. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Pra pyetja, nëse më dëgjohat, ishte diskutimin që kemi nisur këtu për akuzat që bojkohen zotit Basha për kasetën e Krushës së Madhëve, për rolin e tij pas luftës duke punuar për Unmikun. Pse apo e akuzon pra se kanë ndihmuar se të mbledh dëshmi kundër ish ushtarëve të UÇK-s. Cili është reagimi juaj? Po ne si organizatë veteranëve të luftës ju e dini që jemi themeluar qysh prej vitit 2000 dhe natyrisht që rolin e zotit Leon Xhimbosha që thuaj se ka punuar si përkthyes se kemi ditur qysh herët, domethënë. Ndërsa sipas gjitha gjasave i bazën atyre gjërave që ne kemi biseduar me shokët të shtën që ka punuar edhe ndoshta edhe në rolin e tutit se ti ka marrë pyetjen e ardhit. Gjë që për këtë dhe vetë zoti Sali Berisha e pranon që ka përnuar se e tuz. Pra, ju keni informacione nga ish ushtarë të që janë marrë në pyetje, që zoti Basha e ka marrë në pyetje? Jo, ne vazhdimisht edhe në për disa komunikata me heret e kemi teksuar që a i ka përnuar dhe si përthys, por që pas gjërave që përdali Basha dhe vetë zoti Berisha e thatë që a i ka përnuar dhe se e tuz. Pa marrë parasysh, lidhër me rastin që ka ndodh me dëshmitarin zotin Milaim Bellanica që ka dolë tash me një kaset me një video gjerim që a e ka bërë dhe thot që ja ka dhenë, për këtë nuk jemi ndjeni, për me qenë se kjo qëtje është dhe edhe fushat elektorale, nuk do të ishte mirë që të përdurë e për fushat elektorale kjo qështje, po kjo qështje do të mund të ishte më shumë, jo vetëm kjo, për naturisht që prokuroria jo në gjukata të dona dhe dojt mereshin me jetimin e krimeve sute që kam edhe masakra që janë bënë Kosovë dhe në bivazën e këtyre jetimin naturisht që të dojt të dojt edhe këtë që është nga unë prokurorisë. A do të donit jo, a duhet zoti Basha që të dalë vetë të sharoj rolin e ti që ka pasur duke punuar për OKB-n pas lufte? E sharoja, po se sharoja kanë sharuar të tjerë, vetë e tusit e tribunalit, August dhe të miku dhe kanë thënë që e ka punuar. Pra ka punu si hetues dhe... I përkthys. Por ju thatë edhe si hetues. Unë e thash për thuet që ka punuar, është thënë prej shokve tonë që ka punuar si përkthys, po ka përdorër, ka marrë në pytje njerëz edhe, do me thonë natyrisht që ata që marrë në pytje janë si kur për tishin hetues. Ju e keni për shambull deklaratën e ishë komendantit të gazdone e lopit, zotit... Latif Gashi. Latif Gashi që thot edhe, jo vetëm pse e thot tash, pa ne kemi qenë dhe jemi shok me Latif Gashin që është njëri prej tyre që ka qenë edhe i pari në këshillin drejtues të organizatës veteranëve të luftës, natyrisht që këtë çështje për zhdukjen e ditorit ai na ka thënë edhe kur kemi pikë. Pra, po i bie se zoti Basha ka kontribuar në mbledhje të informacioneve që potencialisht janë përdorur për të quar ish ushtarë të UÇK-s në Hagë. Ka punuar me hetusit e tribunalit Hagës, ka punuar me hetusit e unë mikut si për tysh. Dhe se a ka marrë pytje të kë, apo tja una për ato gjëra nuk mund të flasë, por kanë folë njerëzit të vetë. Unë për tëmë, ju thashë se kush ka folë, se edhe pëse edhe është marrë pytje, familja ti edhe është arrestuar, a, si që thëtë vetë letë i goshtë. Pa marrë parasysh, kjo çështje do duhet të ishte hetim për prokurorinë. Jo vetëm kjo, për prokuroria jo nuk duhet të flej, por duhet të jetë gjitha krimet dhe masakrat që ka shkaktuar Serbia kushtuese. Ne si organizatë veteranëve të luftës ju e dini që në kohën e themelimit, në kohën e miratimit të raportit të Qellit të Evropës kemi pas mbledh peticion me 230.000 nënshkrime dhe e kemi dërguar në Këshillin e Evropës, natyrisht që atje ka pas deputet kanë votuar për ka posi kanë votuar edhe kontra. Në atë kohë na kanë ndihmuar shumë shpëtimi Drizi, që bisedojmë edhe me deputet të Këshillit të Evropës, që disa janë mbitur që të votojnë kontër, dhe na kanë ndihmuar pashtu që peticionin me mbi 230.000 nënshkrime që ja dërgojmë sekretarit të Këshillit të Evropës, që ishte natyrisht peticion që kemi mbledhur kundër miratimit raportit Dik Martit, por me qenë se disa votuan për dhe disa senuan edhe disa u larguan nga ky votim, për pak vota është miratuar ky raport. Natyrisht këtë raport nuk do duhet ta miratoni deputetët shqiptarë që njëri prej tyre është që ka votuar për. Sadiku ka një pyetje. Klinaku, e dëgjova me vëmendje qëndrimin tuaj, nuk është diçka
e re në këtë situatë, madje organizata e veteranëve të luftës ka ditur të reagojë edhe më ashpër lidhur me rolin e Zotit Basha. E kuptoj që ju nuk dëshironi të pozicionoheni në një periudhë kur është fushat para zgjedhore, e nënkuptuash me kjo, duke e ditur që organizata e veteranëve të luftës është duke u marrë me një çështje shumë më serioze për popullin shqiptar, që është tribunali special. Por po ju pyes shumë konkretisht, ai bie që edhe nëse ka punuar si përkthyes, edhe nëse eventualisht ka shërbyer si hetues në shumë procese të ndryshme, Dulcim Basha ka punuar kundër UÇK-s? Për këtë çështje natyrisht roli i përkthyesit ka qenë dhe ka qenë i paguar, nuk mund të them që ka punuar kundër, por unë po them që ka marrë pjesë në mbledhjen e këtyre provave, që me thonë drejtën ka marrë pjesë hetuesit, sepse ju e dini që ne fare nuk i besojmë drejtësisë ndërkombëtare, por do duhet që të sqarojë Zoti Basha nëse ka marrë atë video incizim, do duhet që të sqarojë dhe të tregojë se kujt ja ka dhënë, sepse ne e dimë që unë, miku dhe Uleksi gjithmonë kanë zhdukur prova kur ka pas bëjmë me krime lufte që serbët i kanë shkaktuar nga popullit shqiptar. Natyrisht që do duhet që të tregonte, por unë po e them që edhe një herë që do duhet të ishte çështje e prokurorisë që të hatej edhe këtë rast, por edhe shumë raste që kanë ndodhur në Kosovë me krime dhe masakra që kanë shkaktuar serbët. Por edhe Zoti Rama, tash edhe Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, natyrisht që do duhet që ta ngrisin si çështje trafikimin organeve apo transplantimin, që thua që është po transplantimi organeve në shtëpinë e verë, natyrisht që të duhet të angrisin që si çështje nuk qëllë të Evropës, sepse ajo akuzë jo keni po që karo poshtë, dhe Shqipëria të duhet të angrisin në qëllë të Evropës si çështje që të spokë po ata kërkojnë falje, që për atë raport që monstruat që ka paracitur Dick Marte dhe kanë miratuar këshillë Evropës.